Emissioni Pressing, sponsorizzato da Zima Construction, The Hip. Programa shikues të nderuar të televizionit të shtatë, jemi live në emisionin Pressing. Me 4 shtator, presidenti Trump në pranit e kryeministrit Hoti telefonoi kryeministrit Izraelit, i cili më pas ja konfirmoi gatishmërinë e vendit të tij për ta njohur pavarësinë e Kosovës. Kjo ngjarje në shtëpinë e bardhë u konsiderua edhe më e rëndësishme se sa vetë marrëveshja Kosovë-Serbi që u nënshkrua po a ditë. Vendet kanë mbetur të vendosin marrëdhëniet diplomatike dhe Kosova planifikon që ambasadën e saj ta ketë në Jeruzalem. Por ky raport i ri nuk kaloi pa reagime, sidomos nga Ankaraja, ku presidenti Erdogan qortoi kosovarët sepse kanë vendosur ta hapin misionin në Jeruzalem, pasi që kjo sipas tij është goditje ndaj popullit palestinez. Në fakt në linjë me Erdoganin ka edhe njerëz në Kosovë, në këtë pikë pra. Për të diskutuar për këtë temë, sonte në Pressing të ftuar kam kryetarin e Partisë Fjala Gzim Kelmendin, kryetarin e Lëvizjes për Drejtësi Sulejman Çerkezin dhe gazetarët Milaim Zeka dhe Valen Syla. Kurse në Skype, gjatë këtij emisioni do të bëjmë përpjekje që ta kemi edhe zotrin Votim Demirin, përfaqësues i komunitetit hebrej në Kosovë. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma. Do ta nisim me juve, zoti Kelmendi, pasi ju e patët një reagim, fakt që e konsiderut si të pamoralshme vendosjen e ambasadës shqip, pa misionin e Kosovës në Jeruzalem, e të pamoralshme në raport me palestinezët. Pse e bënet këtë reagim, pra në ditën ku shumë kush konsideron të si një prej lajme më të mira që i ka ndodhë Kosovës të paktën që pish po dhe së pavarësisë? Po, më njëmë gjeni që falendrej për ftesën, dhe më lejoni që të shëzirasin që gjithë qytetarët e Kosovës ju shprehin kushtimet për humbjen e jetës aktorit të madh Adem Mikullovcit. Ju bashkohem edhe ne. Reagimi im ishte i tillë se për faktin se populli i Kosovës së bashku me popullin palestinez e ka ndarë një histori të përbashkët. Por deshti Zoti që Kosova me ndihmën e Bashkisë Ndërkombëtare Aleancës Veri Atlantike fitoi lirinë dhe pavarësinë. Dhe në këtë rast populli Kosovës dhe populli palestinez e kanë pas një histori të përbashkët të shtypjes, përsekutimit, vujtjeve dhe vrasjeve. Populli Kosovës ishte nën regjimin e Serbisë, përderisa populli palestinez ishte dhe vazhdon të jetë nën regjimin e Izraelit. Do thotë referencat e mia edhe në kaluamën e tashmën i kam kryesisht në drejtim të regjimeve, asnjë ndaj popujve të ndryshëm, por ndaj regjimeve në këtë rast. Regjimi i Izraelit si një regjim i cili po shtyp dhe po përsekuton popullin palestinez, po pushton dhe okupon tokat e tyre, po i rëmbën tokat e tyre, do thotë në këtë rast e dim që edhe hapja e ambasadës së Kosovës në Jerusalem do të jetë edhe thik ndaj popullit palestinez dhe një ekosisht mbështetje për këtë regjim i cili po vepron në mënyrë jo të drejtë, do thotë po shkakton në atë fjalën popullore zullum ndaj popullit palestinez. Do thotë kjo është e para cilën Kosova dhe populli palestinez e kanë gëzuar, e kanë përjetuar së bashku një histori të përbashkët të shtypjes përsekutimit. E dyta është ajo që ka thënë presidenti Trump në shtëpinë e bardhë, ku ju referua Kosovës si shtet me shumicë muslimane. Do thotë, nëse Kosova është një shtet me shumicë muslimane, çka ashtu jemi, ashtu tha dhe presidenti Trump. Në këtë pikë besoj që sjeni kundër me ato që jo. Do të thotë kundërisht ndoshta pak po dal pi temës edhe lidhet me këtë, po kam reaguar, më ka befasuar, të them të drejtë, më ka befasuar reagimi lëvizjes vetëndosje. Kur në deklaratën e saj në disa pika e kundërshtoi marrëveshjen në Washington e përmendi edhe faktin këtë referencë ku tha se Kosova nuk është vend islamik, na bën dëmt nacionit të tillë dhe kjo dëmton Kosovën, edhe pse presidenti Trump nuk i tha Kosovës vend islamik, po i tha vend me shumicë muslimane. Dallojnë këto dy terma, por më ka befasu ky reagim i panevojshëm i vetëndosjes dhe për atë arsye dhe për këtë kam reaguar dhe ndaj tyre. Ndërsa etiketimi i Kosovës si shtet me shumicë muslimane nga presidenti Trump ai tha një të vërtetë të madhe përderisa shumë lider politik kosovar hezitojnë apo e shtrembërojnë apo e fshehin këtë argument. Dhe përderisa presidenti Trump ju referua Kosovës si një vend me shumicë muslimane. Tash këtë rast, Kosova si vend me shumicë muslimane është e pa drejt të mbështet një shtet i cili peshtyp një shumicë muslimane në anën tjetër të mëzeu, do thot në lindjen e mesme, si që është rashti popullit palestines. Do thot kjo është, nëse interesi Kosovës është për një joje, unë e kuptoj, në aspektin politik Kosova ka nevoj për një joje të shumta, por në anën tjetër
është e pa drejt të rështomi për balë regjimeve apo krah regjimeve që shtypën popujt e ndryshëm, e në këtë rast, që tha Trumpi, shumica muslimane pe kundështon apo pe sfidon apo pe avendos thikën pas shpinës një shumicës tjetër muslimane si që është rasti i popullit palestinez. Kjo është pika dytë dhe e treta, ne e dim që edhe së fundi e kishim reagimin nga zëdhënës i bashkimit evropian Peter Stano, i cili tha se asë një vend i bashkimit evropian nuk e një Jerusalemi si krye qytet. Prandaj edhe Kosova, edhe Serbia... Në fakt, nuk duket që është e sakë. Si informatave, është Hungaria e ka pra për misionin në Jerusalem, po duhet me verifikuar. Aktualisht, në bas të informata, vetëm Shëbaja dhe Guatemala e kanë një prejtyre që kanë njohur për ndryshe. Bashkimi... Më në me konfirmu, ndështë ati kush pikazetore, më në me konfirmu, sa di unë është edhe Hungaria, në fakt, që e ka ambasadën në Jerusalem. Për ndryshe, zëdhën si Bashkimit Europian për politikat e jashtë me tha, Peter Stano tha kështu, nëse Kosova dhe Serbia synojnë integrimin e Bashkimin Evropian, atëre duhet t'jenë në vijë me Bashkimin Evropian, dhe thotë mos t'jenë jashtë të Bashkimit Evropian dhe të marrin hapa në raport të njohjes Jerusalemit si kryeqytet Izraeli, dhe thotë këtë rast ne duhet të qëndrojmë në vijë me Bashkimin Evropian, dhe ajo çka tha edhe e dim të gjithë, se çka tha edhe Peter Stano, prapë i referohemi zëdhënës të Bashkimit Evropian ku tha e kemi një rezolutë të OKB-s e cila do thotë është kundër këti presioni kësaj dhune të Izraelit ndaj palestinezve dhe nuk e njën këtë rast Jeruzalemi si kryeqytet. Prandaj Kosova edhe në aspektin politik të renditet në vijë me Bashkimin Evropian dhe me Kombet e Bashkuara, edhe në aspektin e kulturës, si tha Trumpi, shumicë muslimane të renditet me popull të cilët janë duke përjetuar shtypjen, se vetë kemi përjetuar shtypje, edhe treta, Kosova të jetë do të thotë ta mbështet një popull cilës bashku e ka përjetuar historisë bashkë të njëjtë sikurse populli palestinez. Në këto tri pika ishte reagimi im që për neve është e pa drejtë si shtet. T'jemi në një vijë me një regjim, pra po thamë për regjimin e Izraelit i cili është duke pushtuar dhe okupuar vendin e Palestinë dhe synon që ta ketë Jerusalemin si kryeqytet të vetin. Okej. Valon, pra, sëtë dhe patëm një takim të ambasadorit palestinez. Gëzimi, pra, vazhdimisht për referohet faktit që kemi historit përbashkët me Palestinin. Në fakt, ky ambasadori palestinez ka qenë shumë i zëshëm gjithmonë kundër pavarësisë Kosovës. Madje, sëtë një prej argumentër ti ishte që nuk i kishtë mbetur hatë rejtë pëse Serbia, po është vendosë ambasadën e Jeruzalem, pra, e quajti që është jetë të i kalume. A është... Pra, po themi e drejt që ne pozicionohem këtë pjesë, pra që të themi që njohja është mirë se ardhur, po nuk është mirë se ardhur kurzimet ose fakti se pse ne ta qojmë ambasadën në Jeruzalem, përshka kësa atje kanë probleme izraelitit me palestinesët e tjere tjere. Po soj për këtë gjashmëris dhe historisë, përpës palestinezve edhe kosovarët kanë të përbashta edhe me popullin hebraik, saj përket përndjekjeve genocidit, lëvizis me dhe pastrimit etnik me trena e tjerë, saj përket aspektit të Jerusalemit kryeqytet, dhe Kosova mund të jetë Jerusalem për dikë tjetër, pra edhe për sërbët mund të jetë një mini Jerusalem së paku në gjuhën dhe zhargonin e Serbisë dhe një njohje për Kosovën, pikresht është një njohje për një Jerusalem dhe është të huaj, së paku për kishën ortodoksë sërbe, e cila kishat më të vjetra dhe të disapje më të rëndësishmeve i ka në Kosovë, të mbrojtura ndër UNESCO. Pra, nëse e këqyrim në aspektin të, si të themi, empatis, apo bashk ndjesis, nëse më të themi e kështu, historia shqiptare është e përafërt pa aqë sa me Izraelin dhe me Palestinën. Në aspektin taktik strategik, Kosova ka zgjedhur rond, është pro-amerikane, është të sponsoruar pavarësia e saj me Amerikanët, fatkeqësisht palestinezët kanë mbetur bashkë me regjimin e Siri, Hezbollahun dhe disa lëvizjet të tjera që ishin edhe pjesë e kësaj marrëveshje në influencën e diplomacisë ruse, ku gjejnë aleat të armiqtë amerikanë, e deri të Irani, gjë që Kosova nuk ja ka po hajrë në aspektin diplomatik, as të shlirimit të saj, e as të rahatimit të popullit të vetë në krizën më të madhe, dhe është natyrshme për diplomacin, politikën e Kosovës, të përcjell një vijë e cila i ka sjellur dobi deri tash. Sa i përket
njohjes. Jo, Alan, njohjen që pasaj, vetëm doa shtanira, kemi të ujnë edhe Milaimit, për shkak se njohjen, pasaj kemi ku me full për njohjen, pra okay. Për vetë ato se qëfar ndodhë, Milaim. Pra, një përgjigjen ndaj asaj që argumenteve të gëzimi, pra që Kosova nuk është dashur, nuk është moralisht e drejt të pozicionohet kundër interesave të palestinezve. Tani, reagimi i gëzimit si individ ose qytetari i Republikës të Kosovës është shumë njerëzor, shumë i arsyeshëm, shumë logjik. Në aspektin politik, ku nuk pajtoj fare, për arsye se nuk flitet këtu fare për moral. Qëse dikush ka shprej në emrin e popullit palestinez, amoralitet edhe paftërsi janë përfaqësues të këtij shteti në krye me ambasadorin në Beograd. Ky njeri, dhe me thonë, është turpi i Zotit me e përfaqësu Palestinën në Beograd dhe ka qenë, është të regu publikisht si antishqiptari më i madh. Nuk ndërtohen marrëdhëniet diplomatike në mes shteteve duke u bazu në të kaluamen historike. Qëse ne bazohemi në të kaluamen tonë historike, ne s'do kishim kur marrëdhënie me plot vende që historikisht kanë qenë armiqësore ndaj neve. Për shembull Franca, ose merre Bosnjën për shembull, se çfarë masakrash kanë bërë serbët atje dhe sot kemi një konfederat në cilën bojnë pjesë tri etnitete, kroatë, bosnjakët edhe serbë. Kështu që sa i përket palestinezve, e do flasemi me siguri edhe për reagimet e Erdoganit, këta jënë të regu si hipokrit më të mëdhaj në raport me qytetarët e Republikës të Kosovës. Unë për vetën time, prej 2008 së deri me sonte që po flasemi në rrofshin diplomatik, pranimin e pavarësisë të Kosovës nga ona e Izraelit e shoh si suksesin më të madh të Republikës të Kosovës. Mm-hmm. Për çka do flasme më avon, unë kam argumentet e mija, valonit zeta. Po, zdi Qerkezi, pra, edhe ju keni konsideru dëmshme, ose në fakt keni thonë që nuk është e drejt kushëzimet, pra, besoj e keni pas fjallën për ato që u tha që do të vendoset ambasada një Jeruzalem. Po, ne këtu jemi për çështjet politike, nuk jemi për çështjet e tjera për të diskutuar, edhe pse mund të diskutojmë edhe për çështjet e tjera. Sigurisht që njohja nga Izraeli për Kosovën është një njohje jashtëzakonisht e rëndësishme, e vonuar, për mendimin tim, jashtëzakonisht e vonuar, por sigurisht e taktizuar mirë në një moment të caktuar për të shfrytzuar dhe për të pasë interesa të dyanshme. Interesi i Kosovës është pikrisht për njohje sa më shumë, e as më tepër për shtete siç është Izraeli, por momentumi i cili nevojat që ka shfrytzuar mirë Izraeli, sigurisht që është politike saj ndërkombëtare, për shfrytzuar për shkak të njohjeve ose për shkak të rritjes së numrit të ambasadave në Jerusalem. Që është problem, krejtësisht problem i tyre. Dhe ky kurzim është pikërisht për këtë e kisha fjalën, për shkak se edhe Jerusalemi ka politikën e vet që kërkon që në Jerusalem të rrit numrin e ambasadave sepse po has në vështirësi, ashtu siç po hasim ne në vështirësi të njohjeve nga vendet të cilat nuk na kanë njohur akoma. Prandaj ky kurzim i njohjes, për këtë e kisha fjalën, kurzimi i njohjes sepse ai i cili të njeh duhet të njohë ashtu siç është. Por pa diskutim që është akt politik i lejushëm, taktike mirë që e kanë shfrytzuar, do të rrisin numrin e ambasadave në Jerusalem, ku për çështjet të palestinezëve, gjëra të tilla, atëherë duhet të ndalemi të shohim edhe në aspektin historik, që nga 1970-tave e këtej, domethënë në probleme të cilat janë probleme të regionit, të vendeve të mëdha të zonës së lindjes, po ashtu edhe të ashtu quajtura vende islamike, të cilat nuk kanë bërë zgjidhje, që unë kam jashtëzakonisht vend për të kritikuar dhe për të dëshiruar për ato çfarë lejohen apo nuk lejohen, janë krejtësisht problemet e tyre. Ajo çfarë mua më intereson zakonisht në politikë bërjen time, ose në mendimin tim, konceptin tim politik, ka të bëjë pikërisht se duhet shorti i parë thonë duhet mja ditë hallin vetes. Ne jemi vend i vogël, akoma vend i pa definuar në arenën ndërkombëtare, jemi në tentativat përfundimtare, ka dorë Zotit që kemi hyrë tashin në politikat e mëdha për të zgjidhur problemet,
brenda nesh dhe ne duhet të shohim kaçikun ton se çfarë mund të bëjmë për interesat tona, ekskluzivisht për interesat tona. Okej. Okay, për jo për të analizuar pastaj për çështjet botërore këtu, ne mund diskutojmë, por prapse prap sigurisht jemi të vegjël edhe si vend, edhe si potencial edhe ekonomik edhe politik kështu me radhë, por sidoç thjet duhet të shohim gjatë këtij rrugëtimi çfarë përfiton Kosova, cilat janë dobit që mund të përfitojë Kosova nga kjo. Kjo është ajo që është përfitimi më i madh për shkollën e pavarësisë. Po, shiko, klasa jonë politike nuk ja ka tregu të vërtetën qytetarëve të vet për dy gjëra. E para nuk i ka thonë se ne jemi të pavarur nga Serbia fizikisht, po jo politikisht, deri ditën kur bëm me antar të OKB-s. Dhe e dyta, nuk i kanë spjegu që ne jemi të pavarur nga Serbia, po jemi shumë të varur nga Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, jemi një fshat ose një lagje e New Yorkut, dhe e treta, kur presidenti Trump e shtyni një farfur me Bahreinin, me pranun, me hap ambasadën. Vetëm një makinë e mbretit Bahreinit, vetëm makina e tij vlen sa 3 buxhete vjetore të Kosovës. Vetëm një makinë, kështu që na jemi një cucël, një biberon në gojen e një fëmijë të vogël që po rritet në kontinentin evropian. Foti jon më i madh në historinë tonë kombëtare është se u zhvillu lufta Rusi Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Për ta dobësu dominimin rus në Ballkan, Shtetet e Bashkuara të Amerikës e futen molin e zi NATO, e futen Shqiprin, e futen Macedonin, Kosova është në NATO, dhe ne duhet me trus e me fol vetëm për problemet tonat branshme. Për shamull, qysh masakruen rrugë, qysh qytetari Kosovës të vun për rrugë për nisokak 300 metra, qysh në skemi uj, e rejum shuplo kur na vje uj, na i kryma, për gjona tjera, për politiken e jashtme, gjdo marveshje me sym shel, me macit amerikant, mora e mrapsht unë e në nënshkrui. Pse? Sëpse dim forcën tonë, kusha patriot, e djol halal i këti veni, niset me traktora Kovica Ferguson, del në verivën e Mitrovicës, e me ragim batirin ato nga ture, e ja nisë me sham ato shpijat që po i banë, për kolonizojnë Serbia shpijat në tonë. Shu që na, së përgudzoj me full sa është para nonve halosët, kësha kalëzut s'ka i vëna. Na prodhëm së gjokë speca, speca e rinë. Zëtërion, vëtëm Demirin, pra është përfajsu si komunitetit hebrej në Kosovë. Përshëndetje, zëtë Demirin. Përshëndetje, Leonard. Falëndëroj shumë për këtë intervjist. Po të përshëndesë edhe misafir që i kemë studio, emisioni për më pëlqenë, qitëmonë e më të tira këri bo në qëtapën. Pa tema, mund se të deri të esër më në përgjesë, file a përfundohë, në mënyrë i përgjite, dhe të të më përgjitare, është që atë filigran. Nëse mundet të regjia me pas në linë telefonike, zëtën Demiri, përshkak se kështu është e pa mundur me vazhdu biseda, regjia më bënit mëndshme pas pak sekundar, pra linë telefonike, zëtën Votim Demiri, pra që është një prej përfajsus i komunitetit hebrej në Kosovë, konkretisht në Prizren. Gëzime, patë një reagim, dhe i sa ta kemi votimin në zëtëri Demirin në linë. Me kolegun, me nejmë zekin, kemi qenë shpesh në debate bashkë, mendoj që shumicin e mendime kemi pas njëjtë, apo është normal e mi pas atë ndryshme. Vetëm dhe sa të dynë që është me ndërlidhë, gabimet e politikanit Kosovës pas luftës, një ndërgabimet të më të mdoja, të cilat ndoshtë dhe me qëllëm janë, është fakti që e kanë fshef një fakt shumë rëndësishëm, që njoja Kosovës nga vendet e ndryshme është proces politik dhe jo juridik. Kjo është shumë jo e mirë për Kosovën, nga se vazhdimisht po kërcënohemi prej vendeve, që ta do të tërheqin njohin rasti konkret Malizia apo të tjerat. Kjo është e para. Ndërsa e dyta, në atë fjalimin tim kur kolegu Zeka tha që nuk pajtohem që historia ndërton marrëdhënien diplomatike,
Edhe unë e pajtohem me këtë fakt që ne në historia nuk ndërton. Po i për atë arsye jo rastësisht i përmenda tri faktorë të cilët ndikojnë që Kosova të mos merë vendim për hapjen e ambasadës në Jerusalem. E para ke historia përbashkët. Dikush mund të mos pajtohet siç është rasti ju spajtohemi. Historia spajtohet. E dyta ishte ajo që na tha presidenti Trump, tha ju jeni vend me shumicë muslimane. Dhe një vend me shumicë muslimane, në raport me shumicën muslimane palestineze, është pa drejt me legjitimuar Jerusalemin si kryeqytet izraelit. Jo, falni që ndërprej vetëm pak për shkak se zoti Demiri, pra për shkak të moshës nuk arritëm me pas linjën përmes Skype-it, tash e kemi në linjë telefonike. Përshëndetje zoti Demiri. Përshëndetje Leonard Kryçuki. Përshëndetje edhe për mysafir që e ke në studio. Faleminderit shumë. A çfarë lajmi ishte për ju pra os momenti kur mësuat që Izraeli do të vendosë marrëdhënie diplomatike me Kosovën? Pra ju jeni një prej atyre zërave që keni ngrit pra çështjen, problemin e Kosovës edhe në Izrael, pra në vazhdimsi. Leonard, kjo tema kërkon argumente deri në mëngjes, por shkurtimisht me than itineri i Kosovës, Republikës Kosovës në botën ndërkombëtare nuk ka qenë lehtë. Në krahasim me asaj sa bota, sa shtetet muslimane na kam pranu bi fjala. A është argumenti i fort me thonë që Izraeli mos me na pranu. Por, në mënyrë implicite, këto qashtje në botën ndërkombëtare është punë filigrane, është puna e cila që ndiset me vite. S'po thonë që Izraeli ka bo mirë se 20 vjetë jemi të bisedu për te. Argumenti jonë, jo i fundi, ambasadorve Izraelit në Beograd, edhe do njerëzve të Izraelit që kanë ardhë në Kosovë, edhe do gazetarë matë fort Izraelit si Shlomo Avineri, si Ada Primori, si, me të gjithë kemi bisedu. Por me një konkluz tjetër, që ose bota, shtetet civilizuse, kanë pranu Kosovën, atëre ku është vendi i Izraelit, a o me këta, a kundra asaj. Edhe, po më duke që gabimisht jemi të e qumë më abetin, jo Izraeli a në kam pranu, as në kam pranu. Por pse me qënë në Jerusalem? Ta shubo momenti ma guri ku të cilën nuk e ka përqenë praktikisht. Në fakt, nuk është që ka dikush vrejti përshkak se zëti Demiri, prapë presidenti, tha që ka muaj në fakt që kishtë shprega dishmërinë në Kosovës për me pas Kosova misionin e saj në Jerusalem. Prapë në fakt, ajo debati se pse në Jerusalem, kryesisht erdhi pas reagimit fort që erdhi nga presidenti Erdogan. Pra, që besoj që e keni dëgju. Leonard, pytja, Jerusalimi, pytja, a me na pranu Izraeli ajo? Që se botë ambasada në Tel Aviv, bi fjale, atëre nuk ka problem, kur pa problem. Po ku jemi? Kjo puna është irreverzibile. Nuk mundet në fund. Itinereri Kosovës nuk shkon me improvizime në politikën e jashtme, të cilën kemë pas deri tash. Por është një pjekuri civilizuese që me pranu një shtet i cili në linjën e mesme realisht me fol është e vetja demokraci që ekziston. 21% populatës Izraelit janë arab, e kanë përfasus të vetit në knesetin, në parlamentin e Izraelit. Problemi me Palestinën
pa tjetër do të me regulu. Pa tjetër. Edhe, na jemi i tartë pozicionit që nesër kena me bisedu me dy shtetet në atë pjesë. Edhe Izraeli është i bindën për atë. Por, do të thot ajo që na, si Kosovar, sepse mendoj të gjithë të qëtë tjeni në kanalin të shtatë, na të gjithë e kemi një emrus të përbashkët. Jemi Kosovar edhe nuk jemi kundra Palestines. A që do të regulohet mardhanjet Izraeli, Palestina, ajo do të regulohet pa tjetër. Pa tjetër. Një prej atyre që u duken pra të çuditshme ose interesante në fakt, zoti Demiri, pas telefonatës që kishte kryeministri izraelit me kryeministrin e Kosovës pranit presidentit Trump, ishte fakti që pastaj edhe mediat e Izraelit edhe intelektual në Tel Aviv dhe në vendet tjera pra e mirëpritën, u entuziazmun prej këti raportit tri pra mes Kosovës edhe Izraelit. Në fakt, mu personalisht më duke çuditshme se çfarë ndodhi, pra që pat një entuziazm edhe duket që u prit mirë, pra në opinionin izraelit, fakti që Kosova dhe Izraeli, pra si që tha, po i normalizojnë raportet. Si e pat ju këto, në fakt? O vetëm të Kosovës, vetëm prej familjes tonë në Izrael, familjes më të ngushtë e kemi 120 vetë. Edhe, shumë shpesht ata vinë Kosovë, edhe na kena shku atje. Kur një fjalë keqe kundra Palestinës nuk kam dëgju. Kur? Ajo zdo thot që jo politika zyrtare e Izraelit. Por, një solucion kam e u gjetë aty. Pa tjetër. Por, e brejtë kanë qenë të mendshëm me mileniume, ma mërmende edhe kësa ere kam me gjetë një rrug dalje, që edhe me popullin i palestines, i cili është edhe me gjakë shumë i afër të breve. Familja jonë e është e martume për një palestines edhe jetojnë në Izrael, kanë qenë në gaz edhe gjithmonë kanë tanë, neve në vjen keqë, në apodojmë bashkë me qenë prapë. Si do të vota jo, për qashtja politikës? Cilat jenë kërkesat, për pytja e fundit, kërkesat e komunitetit hebrej në raport me shtetin e Kosovës, në fakt, si trajtohen hebrejt në Kosovë, prej institucionëve të Kosovës, edhe a kini arritur ju si komunitet, në fakt, mi artikulu qëndrimit të juj në raport me shtetin e Kosovës. Pa, qëshja, realisht me thonë, establishmenti politik i Kosovës, edhe pushteti i më parëshën, edhe para akti, kur një animozitet kundra evreve në Kosovë nuk kam diqu. Kur një problem. Dile për kundrazi, në kanë lanë edhe një ndërtesë në Prizren, një sinagogë, to ditët kena me fillu me bo. Shkurtimisht me tanë, establishmenti politik i Kosovës është favorabël për ebrejt. Edhe më mërmendja që se mundemi me qenë një farë ure si diaspora e ebrejve, me Izraelin, ajo kam e qenë mirë. Por, nuk do të me mendu që sa vetëm ana materiale kam e qenë një fa përparsie e Kosovës. Tu e analizu jetën e ebrejve, historinë e ebrejve në shumë momente kompatibile me neve mundemi me qenë. Zdia jam i kjarë. Po, shumë i qartë. Në fakt, gjithmonë e kena potencu dhe sonë të gjashmeria e fati, pra fati në gjashmeri mes dy popujve tona. Zotit Demiri, të falendoj shumë për këtë intervistë.
Përshëndes të gjithë. Besoj që shumë shpejt do të kemi këtu në studio për një intervistë më gjatë. Falenderoj shumë. Po gjithë. Ajo që ka do të thotë e përmendi kolegu Zeka, ku tha historia nuk duhet të jetë argument ndërtimin e raportet diplomatike mes dy mendeve, unë jo rastësisht i përmenda tre faktor. Faktorin e parë, historia popullit Kosovës në ngjeshme me popullin palestinez, e dyta thash shumicë popullit Kosovës, ashtu si na tha Trumpi në Washington, shumicë muslimane me shumicë muslimane në Palestinë, edhe e treta, qëndrimi i Kosovës në një vijim me Bashkimin Evropian. Do thotë dikujt mos t'i pëlqen e para historia, mos t'i pëlqen dikujt ndoshta edhe e dyta që jemi shumicë muslimane. Por e treta që gjithmonë e kemi përdorur në zharkonin politikës e Kosovës synon integrimin në Bashkimin Evropian, atëherë e kemi edhe deklaratën edhe reagimin e Bashkimit Evropian. Nëse Kosova dhe Serbia synojnë Bashkimin Evropian, atëherë duhet të jenë të matura, nga se gzim që thash, pra tashmë vërtetova, në fakt ka Hungaria që është shtet antar i Bashkimit Evropian, ka konsulat, në fakt ka mision diplomatik në Jeruzalem. Pra një prej vendeve të rëndësishme të Bashkimit Evropian. Unë referova deklaratës të zëdhënësit të Bashkimit Evropian Peter Stano, i cili tha... Po, e ki Hungarinë që ka mision. Pra, e është deklaratë false. E kuna? E Stanovit. Sepse, jo, dhe gjo, me qenë ai, me ditë që ka fletaj, a e dinë që 5 vendet Bashkimit Evropian nuk janë vi me Bashkimin Evropian, se nuk na kanë pranu. E na dojë me konë vi me Bashkimin Evropian, ku endë si jemi asë në KB, asë jemi kërkun ajo temë që ka thonë zëdhënës i Bashkimit Evropian vjenë mas 30 viteve. Mos harro që ne tek mas 30 viteve mund të synojmë më fut në Bashkimin Evropian. Siguria kontore e Shqiptarve, e Shqipëris, e Kosovës, për 120 vite është mbarë nga Amerika. Në qofë se egziston Bashkimin Evropian dhe në të kohë. Exakt. Exakt. Tani, gjashmeri me popuj tjerë, pëse s'po i morëm na në gjashmerit, cëllën gjashmeri i kena me Malazezët, me Macedonët, edhe me Serbë, në luftën në dytë botërore, kretë jena ko bashkë, partizantë, atë që shto? Ato që ka e din mirë dhe ke qenë vetë pjesë marës edhe në kone luftës, edhe para luftës. Në gjashmeri edhe me kërë të keme. Si vazhdojnë një shpytje për ju, pra, e keni edhe në kotë luftës, pra në kotë bombardimeve të NATO-s, komuniteti palestinez, pra në kryqytetet më të rëndësishme të Evropës, pra kanë bo protesta kundër bombardimit NATO-s, Kosovës. Tjetra, ambasadori palestinez, pra që këto, këtë që besoj që urret masivisht në Kosovë, pra... Po, që këtë pësharaj. Që është drejtë ti, sigurisht. Pra, vazhdimisht është një pizëra kështu ma agresiv ndaj... Agresiv ndaj pavarësisë Kosovës. Ka qenë gjithmonë, në fakt. Kushdo që ka qenë në të përfajsit të Palestinës me Ura. Për hirtë koreksis... Po e kësha që për e notë tina mi Jerusalem ambasodën. Për hirtë koreksis është mirë edhe do të me thënë se egziston një vijë mjaftë të theksuar në darse mes popullit palestines edhe dhëheqës e tyre. Ne edhim. Pse për thëmë këtë? E kemi dhe shemull... Jusë po bonit njëtën të Izraeli. Po thunë një regjimi është... Kritika ime është dhe regjimit. Unë nuk e sulmova, asë nuk e kritika ime është dhe regjimit. Kash përdojrë, pra ndryshë po trajton Palestinë, ndryshë Izraelin. Pse po thëmë këtë duhet me bëtë politikë vinë darse mes udhëheqës palestinezë këtë rast ambasadorit në Beograd dhe popullit palestinezë. Gjatë luftës, para luftës, populli palestinezë ka si në vazhdimësi në vime e popullin e Kosovës. Këtu në faktet pa mushme. E dyta... Ka qenë edhe Izraeli. Bje fjalla Izraeli ka pranu edhe refugjat, i ka marë prej Macedonisë, ka qindra Kosovarë që i ka strehu gjatë kohës luftës. Nuk pe kontestojnë ato. Po ku deshta të dhëmë, dalon politika, pse ku për mesaru se si dalon edhe si ndikon politika raport me populli. Ne kemi pas rastin... Në dika qenë pikrisht Bibi Netanyahu, kërministër edhe atëherë ku i ka frit në fakt në aeroport. E kemi rastin konkret për me kuptu dalimin mes përfaqësuesve dhe palestinezë dhe popullit palestinezë, e kemi rastin konkret të Egjiptit. Pse? Në momentin kur populli e mur fjallën në dorë, dull në votimet e lira, e zjedhin një president legjitim Mohamed Mursin, i cilin dit të para të pushtetit e ti e njohi shtetin e Kosovës. Por atë pushtet e rëgjë kjo qështar, kjo diktatori cili e burgosi edhe vdis, dhe në këtë rasi kjo dhe shumë vendet e tjera, në linjës mesme, kur populli nuk u dhehecet nga vota vetë, nga përfaqësues të vetë, po nga diktator të ndryshëm. Ne jemi duke jetuar gjithë dim në kohën e diktaturave. Pjesën dërmuese të vendeve kemi diktator në pushtet. A keni problem ju edhe njohin për Izraelit? Pra, a vetëm faktin që ambasada duhet të jetë në Jeruzalem. Pra, po, çdo njohin, nga çdo shtet është e mirë sallën për neve. Edhe Kina, edhe Rusia, edhe Izraeli. Izraeli është shtet pak më specifik. Ama, por, hapja ambasadës, Jeruzalem, une nuk pajtohëm për faktin se
a Jerusalem, a e teritor, edhe kemi rezolut kunder ati, do të thotë kunder Jerusalemit si kryeqytet i Izraelit nga OKB-ja. Mirë, a duhet na mjetë caktu vendeve, pra se kënë shpallin kryeqytet? Jo, plëtsisht... Bje fjalla Zvicra ka Bernin, që kam i thonë, na jo, në përdojnë me prun në Bern, përdojnë me që... Unë e mendoj që Kosova, tash për shembull, dikush mund, Kosova duhet jetë në vi me shumicën e vendet të OKB-s. Kemi rezolut në OKB që nuk e një Jerusalemi si shtetë kry Izraelit. Do thot ne kemi, apo synojmë OKB, kemi më OKB-n, apo synojmë B, kemi më B-n. Nësë më pranu në OKB, nuk është në i farë problemi ma. Asë në B, për neja probleme në ohejtë bon stile. Se mohejtë bon stile, vinë këta ushtorë të vëqicit të preja 4 orë në studio, vestojnë, hajde dokumenta, që të anë problemi. Mu më interesën problemi sigurisë komtore për venin temë. Asë një problem tjetër. Kosova është qaqë mahalë e vogël, qasë prodhëspeca, asë patligjona, asë që gjë brekurgja, na jem shtetë salamadi që burdushe e këshbo ma mirë. Mu më interesa vlo, mësë më këthy këtu shkit e me rrejt mi të mi. Argument i gzimi që dhe ka një rezolut, ka një rezolut të komët bashkume, pra për qështje në Jeruzalemit, fakt gzimë është... Kodhe për njëve... Një dikush, pra thot... Dëmëdhejt dhe se kohë që është endën fuqi, pra që e konsiderën Kosovën që është shërbista, që atë me respektu në ato rezolutat. Dhe rezolutat dëmëdhejt dhe fatër karat. Jo, karon momenti kër Kosova e ka... Unë ligu e është këtu. Kosova, ne, deputin së kohë, shpallin e njërshme pavarësis, fa që jo e... A, top, shpo. Vëzdojnë me qenë në fuqi rezolutat në kote kote. Jo, pse, Kosova ka shpallë vetën pavarësin, do të njërshme. OKB-ja, vëzdojnë tjetë një të kondita në raport me Kosovën e një në basë rezolutat në kote kote. OKB-ja nuk e një Kosova si pjesë rëvisë, nuk e një. Rezolutat në kote kote, më thotë që Kosova është pjesë e territorit të Izraelit. Unë jam interesuar që misionin ose minotajën të shfrytëzojmë në interes të vendit, sepse dvajtojmë neve për lindjen e mesme, t'i qojmë halët aty në komësori, mi a qojtë halët kalorësit apo i prekon kom tok apo jo, më duke që jemi lodhë edhe këto politika nuk në qojnë askuni. Sigurisht që është një pikë ndjeshme edhe botrore, edhe Izraeli edhe Palestina, cila Kosova sigurisht nuk mund të ndikoj në zgjidhjen e këtij problemi, është problemi më hershëm dhe problem akoma më zgjedh përfshirës. Neve kemi një histori ku historia e shoqërive në radhë parjen kanë bërë zgjidhjet problemeve ose luftrat ose politikat e tyre i kanë bërë në emër të fesë, më vonë pastaj vije në emër të nacionalizmit. Tashis fundit janë pikrisht forcat ekonomike në ato të cilat diktojnë politikë. Dhe neve fatkesisht nuk e kemi asë njërën të kristalizume, edhe nuk e kemi asë njërën në Kosovë ose si shqiptarë në rajon, nuk kemi potencial të mirëmbajtjes e vetë vetës. Lemo të kemi politikat ndarës, të ndikimit të jashtëm. Vendet e mëdha, politikat e tyre vendore, edhe fushatat e tyre i bëjnë se çfarë ndikimi kanë jashtë vendeve tyre. Dhe mi bazën e ndikimit të tyre e jashtë vendeve të tyre i fitojnë edhe zgjedhjet. Ne dhe akoma sot dhe kësoj dite i fitojmë zgjedhjet kush sa veta për i fut në punë, për mbijetes. Dhe diskutojmë halët, pastaj diskutojmë halët, po, sigurisht. Aspekti Palestinë, Izrael... Ta kalim këtë pjesë, pra, aspekti Palestinë... Për Kosovën në raport me këtë njohje, pra përshkak se... Gjithçka fillojnë fakt pas një reagimit forë që patë... Presidenti Erdogan, pra presidenti Turqisë që edhe presidenti i qërtoj klasën politike të Kosovës për këpërvejse. Edhe presidenti Turqisë i ka halët e faktorizimit të Turqisë jashtë Turqisë, sepse branda Turqisë i ka punë në rregull. Dominimi, populli ti e dhe mësë mire, për deri sa e votan, aja është më rregull. Ta shimë varën se shfarë dominimi do ketë në politike ndërkëmtare. Edhe është politike e tyre. Qëfar halë kemi ne, burë? Qëfar përfitimi kemi ne? Neve sot e kësoj dite po diskutojmë për shambull, a është mirë apo nuk është mirë që të në njohë Izraeli, a nonën tjetër rrimë në koridor me botakimet me Sërbinë për njohë e nga Sërbia. Sënë qëfar analizijet kur neve pretendojmë edhe bëjmë garë, edhe bëjmë politike edhe që ka 12 vjetë që lodhemi e gjithë Kosova, gjithë stabilishmenti politikë për me në njohë Sërbia, pëse më rëmës me në njohë edhe Izraeli pa tjetër që po? Ne me këto kemi qenë luft, nuk kemi qenë luft me Izraelin. Kemi një aspekt historik lidhën edhe me Izraelin.
Dihet shumë qartë, izraelitët janë mirënjohës për popullin shqiptar që i kanë strehu dhe rujt edhe për mbijetesë gjatë kohës luftës dytë botërore. Dhe kjo është një pasuri kombëtare jona, këtë nuk mund ta hedhim. Raporti politikës së Palestinës, se si qeverit e Palestinës e dëmtojnë dhe dënojnë popullin palestinez, kjo është për dhimbje, është për keqardhje. Por është problemi që neve nuk bëjmë dot zgjidhje. Dhe mund të jetë një emision i veçantë për të analizuar çfarë politika është bën politika qeveria palestineze për popullin e tyre. Një formule njëjtë është edhe me popullin e Izraelit. Mos harrojmë, Jerusalemi e ka një historiat ku populli hebrej, populli musliman edhe populli krishterë në Jerusalem jetojnë në mënyrën më perfekte të mundshme, sepse nuk kanë probleme fetare, as nuk kanë probleme të popullit. Problemet i bin politikat e tyre, qoftë nga Izraeli, Tel Avivi, qoftë nga qeveria palestineze. Jo popullit, pastaj mos t'i ngatrojmë, neve nuk mund të hyjmë tash me emocione të themi neve jemi muslimanë dhe tash i shohim çfarë bëjmë. Jo, muslimanë janë edhe politikanët e Palestinës, të cilët e dëmtojnë. Juridikisht jemi në njëjtë formulë, po, sigurisht. E njëjta formulë është edhe në Kosovë. Ne nuk mund të diskutojmë, nuk mund të... Edhe valionin muslimanët gjithë ditën. Gjithë neve themi për shembull që populli është i mrekullueshëm, qeveri duke kemi pas mrekullueshme. Pra, kjo formulim dhe kjo formul në politikë bërjen e qeverive në gjitha vendet është përrafërsisht i njëjtë. Okay. Tashi, politika Jugoslave, në krye me Titon, në vendet në lindjen e mesme, ka pas një ndikim jashtë zakonisht të madhë. Akoma së dhe kësoj dite, ruhet nga vendet arabe një nostalgji dhe një lidhje me Beogradin. Dhe politika Beogradit është jashtë zakonisht e favorizuese karshi politikës Kosovës në lindjen e mesme. Dhe neve faktikisht kemi kjo politike jona që nga 20 vjet e tutje lën për dëshiru sepse nuk kemi bërë sa ç'duhet për përfitime ekonomike dhe përfitime si kanë qas, pra edhe disa vendeve nuk kemi pas çështje të cilat nuk është e kanë njohur Kosovën pavarësisht që ka pas fushota lobuse të tjerë të tjerë, madje edhe vetë presidenti Erdogan ka marrë pjesë pra në këtë fushatë që më shtuën njohje. Kosovës nuk ka rezultuar me sukses pra në shumë vende. Në fakt, e kisha fjalën pas njohjeve, ka pas mundësi të punohet më shumë për përfitime ekonomike për Kosovën. Këtu e kam hallën unë. Ka pas mundësi dhe ka mundësi akoma. Në mënyrë që Kosova të zej një pozitë vlerësuese në lindjen e mesme për interesat e Kosovës. E qartë. Valan, çu po vetë me këtë në Erdogan, po. Okej. Okay. Unë vetëm e kisha ashtu këtu një gjë sa i përket Palestinës, pastaj të dalim edhe te reagimet e ndryshme. Edhe nëse Kosova nuk do ta vendoste ambasadën në Jerusalem, Palestina nuk do ta njehte Kosovën, pra është një unë mendoj se është një debat i tipit të marketingut për konsum të branshën politikë, qoftë të Erdoganin në Turqi, i cili nuk ka çfarë pa reagu, sepse pritet prej tij të bëjë një reagim të tij, po nuk besojmë se Turqia nuk e kupton Kosovën dhe nuk do të ndonë një mos reagimi më josh për prapë. Jo, është për në kuptimin e deklaratës, pra. Nuk është që kishte thirrje telefonike, por në esencë nuk ka ndonjë mos që kemi parë që e ka marrë. Pjekun janë nuk është. Edhe fizikën me anë këtu. Jo, është i kovotuar dhe monor te kjo për shkak se presin as reagim dhe është normal edhe të ketë kësimendime me grek dhe tregon numrin e votave sa i përket. Aja që ka mendoj që e kësha cek tjetër është edhe Kurivica Dacic në OKB e quan të Kosovën financuse dhe furnizuse i ISIS-it, nuk ndodhe ndonjë njohje pej vendeve islamika apo nuk undryshu diçka në botën e këtyre lidhjes islamike vendeve arabe dhe besoj që Palestina është diçka biçim apo një mirror image i Kosovës e cila varet po asë sa ne pe Amerikanve dhe influences të tyre, pak së dhe nga Bruxelli, ata varen nga influenca e Rusis. Dhe nëse Kosova dhe Serbia dhe ta ketë nesër një marveshje, dhe kjo dhe tjetë mjaftushme për Rusin, që ta një Kosovën pas asoj marveshje, atëhere, sigurisht se dhe Palestina dhe ta përcjel patronin e vetë diplomatik, apo fuqinë e madhe. Nuk bëhet fjallë këtu për lidhje speciale, bëhet fjallë thjesht për ndarje mes dy bëhet fjallë për ndarje mes dy botave, bëhet fjallë
për një mesazh të fortë që doli nga Washingtoni, i cili ende nuk është se po ceket. Që ato kisha pas dëshirë me cek që këtë ditë ta shënojmë me diçka që ta kuptojmë pse është e rëndësishme kjo njohje për Kosovën. E para, kjo i ndalë çnjohjet. E dyta, vjen një njohje për një vendi i cili ka probleme me Palestinën, pra që i ngjan Spanjës, Çiprës, Greqisë, Slovakisë dhe gjitha vendeve të tilla që precedonin të cilën e quante diplomacia ruse, pra që e kanë shfrytzuar për mos njohje të Kosovës, erdhën në njohje nga një vend specifik, me një të kaluar shumë interesante dhe shumë të përvojtur historike, një fuqi serioze e regionit vetë. Ekonomike dhe ushtarake dhe mund ta shfrytëzoj si se ia dut. Por që e njohu apo është në proces për ta njohur Kosovën dhe këtë nuk peshet se ne pe njohim Kosovën, por peshet të diskursi me diskursin e tyre politik në vendin e tyre në Izrael dhe në Shtetet e Bashkuara ku janë zgjedhjet atje ku pritet të votojnë edhe hebrejët amerikanë atje, peshesin në publik sikur një njohje që Kosova për jabën Izraelit dhe jo Izraeli Kosovës. Pra, kjo është një goditje e madhe për Serbin edhe për këto vendet e BE-s të cilat përshka këtë këtyre problemet të branshme nuk e njohën Kosovën. Por pikrisht në këtë ku po vjen një njohje që ndoshta lejo të them është ekvalent i edhe i shtetit Vatikanit, duke e posë për parasysh edhe leadershipin e një feje të madhe botërore e cila udhëhiqet nga, për hebrejt udhëhiqet nga Izraeli, pa marë parasysh që është shtat laik edhe ai. Por aty është influenca e tyre. Së treti mendoj që kjo njohje, shpejt e kry, së pari i sjellë Kosovës një fuqi më të madhe lëbuze, sidomos të organizatat ndërkombëtare dhe ato ndërkombëtare financiare, të cilat janë të rëndësishme, si banka botërore e organizata tjera, bankat e mëdha në kreditdhënje, në aspektin financiar, pra Kosova nëse dhe ta shfrytëzoj, një bashkëpunim të tillë, Izraeli është vendi ndoshta më adekuat për ta kërkuar një ndihmë të tillë, dhe në aspektin e ekspertizës, kosovarët të nuk e din, por Izraeli është ka ekspertizë numër një në botë për menaxhimin e ujrave, për shembull, që njerëzit nuk e din, nga një vend i shkret, afër shkretirës, me një temperaturë jo fort të vëlletshme, e ka shëndruar Izraeli në një saksi të gjelbërt, ku e ka ndruar pothuajse të gjithë demografinë biologjike dhe të ambientit që përshfrytëzon për agrikulturë. Pra, ne kemi nevoj për asi përvoje, dhe dytat janë biokimi, financa e tjera, që Kosova mund t'i shfrytëzoj. Për në anën tjetër, mund t'a shfrytëzoj diplomatikisht, të shkoj të Spanja, të Grekët, të Qipro, dhe t'i thëtë, Izraeli nuk e pati problem, ta një Kosovën me gjithë problemin matë malë se t'juvin në vendin e vetë. Pse ju e kene dhe kjo është një, a dhëtë një forte efort në duar të diplomacisë kosovare dhe amerikane dhe vendeve që e sponsorojnë në pavarësinë e Kosovës. Po të një reagim zhvete. E kontestonë dhe gjithë e dimë dhe jemi me njës që Kosova është ndër aleatet kryesor të Shtetit Bashkurat e Amerikës, zotën Shtetit e Bashkurat e Amerikës, zbashku me Turqinë janë ndër vendet kryesore të cilat e kanë bështetër Kosovën gjithë të fasë të rukëtimit saj lirizë dhe pavarësisë saj. Por, nga njëherë, mes aleatve mund të ketë edhe mendime ndryshme dhe është e lejume të ketë mendime ndryshme. Unë mendoj shumë produktive do të ishte që Kosova jetë e sinqert në raport me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe në rasti konkret të Palestines, nëse Trump, i presidenti i SBA-ve, Donald Trump, në tha vend me shumicë muslimane, a i duhet të di dhe halin ta, e cilë është halin janë, që një vend me shumicë muslimane, nuk pajtohet... Shumica muslimane ka votuar, i ka përfaqësues të vetë, përfaqësues të vetë kanë kry. E qaj kështë të thotë Trumpit me qenë ti kryeministër, për shumë që tu që po të prana Izraeli, po kime që një Jerusalem, qaj kështë të thonë ti? Mas pari... Ja kështë rëdzu karriken? Jo, une nuk do t'isha aty kryeministër, se une... Po flosin një hipotetike. Po tash hipotetizmi, nuk do t'kisha... Se Albini për një kështë fa rrugë, Albini po thotë, une zëshkoj se deshte me naprej me thika me shpota. A kështë mujtë me kundërshtu, me thotë Trumpë të jo, së po du, se se që a jam pasë? Unë në parem nuk lejojnë dhe nuk u dhishim nga teoritë konspirative të thëmë, nuk do të shkoj se ka shpata, ati apo thika,
por do të shkoj dhe do të punoj, nëse do të isha në mënyrë hipotetike dhe pse hipotetizmi nuk e pëlqej, por për këtë aspektit u mundova të përgjigjem. Për ndryshe. Hipotetikisht do isha zonë vendin Trumpit. Ja, nuk është. Dhe ajo që është kryesore që Kosova e ka një aliancë të fortë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe pse kryeministrat e kaluam i parafundit, i dytë, i parafundit të tjerë, në momentet caktuara kanë acaruar raportet, mos harrojmë, me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe këtë rast, rasti Palestinës dhe Izraelit do të ishte një çështje shumë e vogël, por shumë e sinqert nga Kosova nëse tregohet ajo çka vërtet ata gzim... Nuk po tregoni i sinqert komplet. Pra, falë thoni, jo, ose i sakt, ose i drejt për drejt, ose kështu. Pra, çfarë do ashtë mi thonë? Mos smunë me ta pranu këtë njohi, pra nuk na vyn kjo njohi, apo mi thonë... Jo, njohin okay, e pranojnë. Po më pranojnë, njohin, ambasadën po qëjmë... Kera por zimi po full si ka dre veseli. Apo qëjmë Tel Aviv ambasadën. Edhe e kritikon marveshjen, autën, edhe e kritikon, e thot, ja, na kundera mërë. Jo, burë, thunë, qëra Albinin ma shumë pe pelqeja, po para qitët kësien Verogja, Albini, po thot, unë si shashku, si shahin, kush jetim, apo kupton, unë po të thamë edhe një herë, unë të tregova. 48 orë. Sa do të ashtë mi thonë? Qa? Mas me pranu në... Unë nuk po të me zëlef. Ta mas me pranu fare një ujën. Pra, këta... Jo, unë me dojë po... Në shkashë ju zakonisht një drejt për drejt, këtu nuk je. Po, mirë, nësë është drejt për drejt pyetja dhe po jemi drejt për drejt. Sepse unë e thash, këto du të ndërtojnë shumë harët raportit, këso me varik, du të ndërtojnë bazën i sinceritetit, qka deri tash s'ka pa sinceritet, deri tash ka pa vetëm interes. Politika kosovare, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si një shtet një superfuqi, në momentet saktura për interesat në shme shqytëzon. Në momentin, kër në denë s'ke një superfuqi tjetër, politika aktuale, po flas, e kthes shpinën ka vendi tjetër. Kjo nuk është e sinqert. Ne dumi të jemi me njës, gjithmonë doja latë vetan që në kanë dimu dhe është i ru. Këtë ras po flasin për Amerikën. Nëse është pytje e tjil hipotetike, thash, hipotetizmi nuk e pelqej, por nëse është pytje e tjil, qka do t'i thoja? Mirë, e të shmojmë njojen, e mirë presim e falenderojmë Izraelin për njoje, por hapjën ambasadës do t'a vendosin në momentin kur Izraeli dhe Palestina mere vesh. Une, pse? Shumë e thjeshtë. Nëse Kosova e hap ambasadën Jerusalem, çka kolegu Qerkezi nuk pajtona, me ta tha pajtojnë shumë mirat atje, na e dimi, shojmë skena çdo ditë që shonë të jetu Palestina me Izraelin, nuk ka sakta këtu, nëse Kosova e një Jerusalemi si kryeqytet... Ebrejt dhe muslimanët, thash jetojnë politikat, pastaj shtypë se qeverive, ato është e ndava. Atë në pëdim, është ju shtypë, janë duke u shtypë për muslimanët, janë duke u përsekutua. Ata përfundaj. Po, nëse Kosova e një... Mështë një histori, se për i morë minutat, për të fullim konkretisht. Po konkretisht, nëse Kosova e një... Te thajmë u morë vesh palestinesët dhe Izraelit. Po, letë një, e tash aj boba jun, boba Trump, ty të kështo, gëzem, dilë që t'jem me vuqicin pak në koridore merë në vesh, deri të merë në vesh, mu më s'kësho në Washington. Shumir. E dhe te, dy që shishe merë me vuqicin vesh. Apo ndalim që tu? Po. Nëse du të më kishtë të thona, shto, se po flasim një hipotetizëm, a pet kisha dollë më mirë se çaj Albin Kurti që thotë mos më shkon në Washington. E qësh më mirë? E qësh është mirë? Pa, dhe bre që vuqici për qemi në bilicit me ne nuk fletë. Veç pak. Po haron të qka. Kush është i rëjë Kosovën nga Serbia? Shtetet e Bashkuara. Jo, në pedim këto. Ama diska mbi shëbat. Kush është i rëjë? Drejtësia. Drejtësia është... Ja, për këto asa për drejtësi ka shumë popë i tjerë që të përfundoj. Që e kanë drejtë në nënë të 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 mos pse unë këtu e kam hallin, nuk po kam dëshirë si qytetari i Kosovës që shteti im Kosova të rështohet në anën e zullumit kundër shtypjes ndaj Palestinës. Po, pse s'më lënë provendu. Nëse Kosova e një Jerusalemi si shtet të kryeqytet të Izraelit, automatikisht e legjitimon pushtimin e tokave palestineze. Po çebre, se është pjesë e Palestinës. Çebre let na pranon në Serbia e let thotë se Kosova zamra e Serbisë unë apo çe pjafoli. Qa kuran si ti që ka thunë në teori? Njëna për është një se Palestina, se një Kosovën është pikrisht se mendën se ne i kemi pushtuar të rrëtë sërbe. Exakt, exakt. Këto e kanë thonë zyrtarë të Palestinës, bro, diplomatë të Palestinës. Edhe Kosovë është se i zbolohi ban luft kunder levizjes të Arafatit. I zbolohi. Jo, më ka dalë që jam në farë një si Palestinës. Shumirë, por kjo i përmendi shumë harët, valoni marët cilat nuk deshta mund të lidhë, por i përmendi edhe kolegu Qerkezi, cili tha,
e mos tim temat e lindjes mesme, pse jo rastisht e hapa në pika shkurta çështjen e udhëheqjes lindjes mesme, se shumë vende lindjen e udhëheqin nga diktatura. Për shembull, gzim ti jonës PS, manastirin e ki edhe patriarkonën e ki në Deçan edhe në Pej. Pej, po. Çfarë godit jo kjo prej një shteti si Izraeli, e cila kishën matë shajt ortodoxe atë e një si pjesë të një shtetit pavarë të Kosovës që është goditje edhe për kishën ortodoxe, goditje edhe për Beogradin, në goditje e tashë si ta... Tjetër është me deklaru me fjallë që ta... A për lidit mesme, une e kuptoj empatin edhe bashkëgjësin, edhe si të themi solidarizimin e disa pjesëtarëve të fesë islamike, cëllë do të thotë të fisë islamë të cilët bashkë një. Unë nuk gjetë të gëzimi ka qenë për të vetëme pro për figurë publike që ka pas një reagim sigurisht se ka dhe një stjesë që mendojnë edhe kjo vesë prej notit vetë vendusës ka reagu se kështu me shpirë të dhe kjo është jo, po besoj që është nuk i bëjt gjerat për i notin njëtë kur për në regull dhe vetë e falë zotit mas i kam diplomun 2006 kam bo ndryshim s'po thom 360 shkollë se këte është pikën 0 po në 280 shkollë. Në momenti kër jam këtë që jam praktikus besimtar, gjera tjetë nuk i bëj për inat, i bëj për hitë zotit. Inatit i kam lan anash. Nuk kam inat me kaskant, por ajo që ka deshtë atë të thëmë. Nuk është e letë deklarativisht me thonë për ta fali, për të njohi, njohem, edhe nuk është e njëjtë me hapë ambasad në Jerusalem, i cili është ndërtu mbi pushtimin e tokave palestinese. Kemi korekt. Nuk është e njëjtë. Këto dalojnë. Dhe thotë, pse kara unë nuk i përmena, se me ndova do të hapë në misjan. Nuk ka reaguar vëtë e Merdoni, ka reaguar dhe Liga Arabe, ka reaguar dhe Unioni Djetarëve Islam. Kanë thonë, njohja e Jerusalemit si krye qytet Izraelit e legjitimon pushtimin e tokave palestinese. Dhe këto është halë jam. Shumë mirë kanë reagu, për na më mirë e kemë sa ta. Po. Për mu ma që do doja ta këthejmë debatin në një pik tjetër, që është ashtë me dëbjeshme. Jo, okej, për du Milaimin vitë që është e në Erdoganit, pas taj vazhdo me vitë tema tje. Për shamull, kë entuziasmi ose egzaltimi institucional kosovar, kjo lënë për dëshiru. Pse në njohu Izraeli? Izraeli, jo pse në njohu. Po, është për mëgzu. Jo pse në njohu. është për mëgzu. Gzimi, pa diskutim. është të zakonisht i rëndësishëm. Pa diskutim, është faktor, nuk e diskutoj. Por egzaltimi nuk ka vend. Sepse, në kuptimin e kësaj. Që sot neve për shamull hapim tem çështjen e hebrejve në Kosovë, se si ndihen qëllat janë interesat e tyre, sot në del si temë. Ndërkohë që nuk ka pasë absolutisht asë i lojë problemi. Problemin duke më falë, po, në regullë, dakord, po jo të mirëmi me Bebe Dehavzi tashi. Mu më intereson për shamull pëse preshevartë e bëjnë një analogji, pëse preshevartë në Kosovë nga Lugina e Presheve, shfar janë në Kosovë për shamull nuk janë pajisur me dokumentacion, që kjo i takon ekskluzivisht institucionet që mund të zhidhet jashtë zakonisht shpejt. Në qovë se këtë mund të... Po, sigurisht, këtë mund të bëjmë shumë shpejt edhe shumë letë. Një loj paralelizmi. Ka pasë, sigurisht, kjo qështja... Vazhdimësi e saj... Me shtetësi të qytetarëve të Luginës, kjo është një problem. Po, ka dhe shumë qështja. Edhe me komunitetin e brej, cili ka pasë prona, e tjere, pra ka pasë... Ore, problemi pronave ka janë me dhe të thella, sepse prona ka edhe janë të pas gjidur akoma, së dhe kësoj dite, neve pronat i kemi ato që ka kemi pasë, i kemi bo rrushë kumla. Jo vetëm për qështin e brejve, po është problemi gjithë pronave në Kosovë. Antisemitizmi, iniciativë, hapë, deklaratë qeverisë. Unë nuk e kuptoj qëfar do të thotë kjo. Antisemitizmi ka lindë pikrish në fund shekullit 19 me Gjermanët që kanë posë problem me gjenocidin në Izraelitve. Masë e citë një avokatë në grafinë e tjerës para unë. Po, që kanë lidhë neve për shamull me antisemitizmi kur kemi qenë për krasë dhe mbrojtës të ebrejve në shqiptorve. A në damëtën a e deklaratë? Jo, nuk në damëtën, por hapë një precedent tjetër. Qka për shamull? Antisemitizme në nënkupton, edhe fjallorin në nënkupton, edhe onën ekonomike në nënkupton, edhe onën fetare. Më falë. Që është e kështë? E kështë jashtë e përse është temë. Qerkeza, thëmë dhe qka, në njëri që e djekë flamurin sërbë, edhe flamurin sërbë, ose flamurin grekë, absolutisht nuk pranoj. Unë e shalon 10 vjetë borë. Edhe unë po. E lemo psikopat tonë që tollën me flamurin në shtetit Kosovë. Që që ne duhet të ruim edhe në fjallurin në raport me fqinë, edhe me pupu i tjerë. Së këtu dul një onën e avokat e fute fotografi.
biografinë e Hitlerit atje. Dul tha pse po përdhunohesh me shqiptar Grenellit. Po, po, tash nuk mund marrim neve, nuk mund marrim neve tash për gjithë botën, themi se jemi do të krijojmë ligje veç e veç për secilin, secilin nga dëmton në burr. Nuk dëmton, po ha precedent po flas. Themën cilën un kisha posev nesër me një debat në tajtën. Marrveshja e Washingtonit, çka e dëmton Kosovën? Le të mpërgjigjet mund në njëri. Për kundrazi. Eksakt. Për kundrazi. Që Gzimi tha, e dëmton kjo pjesa e njohjes. Ka disa pra pjesa. Pra pjesa... Po, Gzimi po menon se kjo është shpirtnisht i lidhur me Palestinën, me fëmijët atje që vriten prej ushtarëve Izraelit, me ato që shna kanë... Ndjesi njerëzore, është njerëzore, normale. Sa i përket pjesës politike, të Hizbollahut, lëvizjes palestineze për çlirim të Arafatit, ato janë lëvizje, janë foqja zezë, apo kupton? Dhe ky Gzimi e din më mirë se une që Izraeli vogël në vendet e arabe nuk ekziston 24 orë mes me kon nona dhe baba Amerikë. Ky e din. Dhe të njëjtën gjë e kemi me neve. Por në rregull tash ai kanë bomba atomike Izraeli, diu në armatimin atu. Kishun pos na se Izraeli armatem. Ndryshe kishun fol me Vučićin. Mirëm që po me reagimin e Erdoganit, por sipas informacioneve ai ka qenë shumë i ashpër në bisedat që ka pas me liderët e Kosovës. Erdogani është njëri nga politikant më hipokrit, më hipokrit këto ti përmendet disa shembuj. Në ne, Erdogani shkoj e ronë dy gojtë Putinit. Si anoli turistat, e ronë dy gojtë u regullu me Putinin, filloj me ble pjesë traketa. Tani, kër i tha kjo hajvanin sanë, Trumpin atë letrën, edhe kjo aktheje fyvë, tha jo nuk problem tash kënej, po problem ka Amerika. Erdogani, miljarda ka financu në Beograd. Këto e dim të tonë, u kon atje me Vučićin njën përçafua njëna kënina. Erdogani nuk qyrë fare asko interesa emocionale, as fetare, as shpirtnore, pos interesit ekonomik. A ka regulu ekonomin e branshme Turqisë Erdogani? Kjo është shumë e vërtet. Do më thonë, populli turk për qëta e votojnë? Si kur Trumpi nuk ka lidhje emocionale me kërkan, por rreziku ekziston, rreziku po thamë thojza, që Trumpi do e fitoj edhe një mandat atje, sepse Amerikanët thojnë që kur ma mirë ekonomikisht nuk kena jetu se sa në epoken e Trumpit. Për neve, që ka na intereson? Neve. Na e dim se Trumpi a prek sustën Erdoganit. Sa është vendi NATO-s. Neve na interesojnë marrëdhëniet edhe me Turqinë, me post të mira, super të mira, për 1 milion arsye edhe që na lidhe dhe feja dhe janë 2 milion shqiptara, 3, historia, krejt. 6 milion. Po, gjasht, unë nuk besoj, sepse nuk mund mi thonë shqiptar njërit vështë që thonë... Me priore, kulturalisht janë tush, po me priore. Exakt, si kur adin, për shamull, aj, Gjemsi, John Belushi, këta thonë që kemë originën shqiptare, po, aj, sa shqiptare, sa është Amerikan, mirë po, jetike për mardhonje tona janë shtetet e bashkurat e Amerikës. Tash po dalë të thoqi, që ka thonë thoqi, pe hapëm një Jerusalem, ose teoritë e Lutfi Azirit për shkëmbim, për rregullim territorit për shqip. Dëgjoni, as onër thotë që s'kesh guxu me e fol, onër, në krevet me kon, që pe vendos ambasadën në Jerusalem, mes mja pas tho Amerikanë që 5-6 muja, 1 vjeta, si kur të shkëmbimi i territoreve. Shkëmbimi i territoreve është fakti pa diskutushëm që në tavullinë kanë diskutu Amerikanët, a pjep një që të pjesë Sërbis, mshel një që të mua betë të qka. Shu që... A qka deshtave, kolegu Zeka, vetë para 5 minuta, a gjorsht, dheri sa one po diskutoja, nësë zgabë i kolegu Qerkezi, tha, kolegu Zeka tha tekstualisht, tha, duhet me ndalu, normal, gjegin e fjamujve ato adhësu nuk pajtona, po tha, duhet me ndalu dhe fjallorin, mos mi shojt, këtë rast e përmendi rastin konkret Grenelli, që tha nuk bon me ofendu as Grenelli. Ju dhe? A tha e që shto, pajton që s'bon mi shojt. Që i thujnë pëndëntit, që i po, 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 po. E që i thash Erdoganit hipokrit? E, talë për asë të fyrje, vish pak. Më falë edhe unë jam hipokrit për Erdoganin. Jo, jo, vesh të kryk, për deri sa, ne jemi, dhe po, për deri sa ne pajtomi, që mos të këtë fyrje në fjallorin tonë. Sa është bre fyrje, mi thonë njërë të hipokret, edhe mu mund me më thonë hipokret. Tema antisemitizmi të të shkatirë, këtu ka pas njërës që dhe studio televizive, pra kanë folë për zhërje në Izraelit, të tjere tjere, pra, kjo ka qenë problematikë. Këtë spitalit amerikani ka i të thonë ju i në gëllinit, i ka një këmjët, vetë u pajtu, mos me pas fjallor fys
veçanarisht ndaj figurave politike e veçanarisht ndaj elatëve të Kosovës. Në çfarë ti konsiderot që e fyva Erdoganin ty të kërkoj folje, po ju Erdoganit? Fort hipokrit është. Dëgjom. Edhe fort i paftyrë për mua. Po mirë atëre ti pian fjalë tua. Ju bres spiho. A thes bën mi fytë të tjerët Erdogani po bëj kanë. O burr, unë më më thon edhe për një diplomat amerikan për Christopher Dalen, që koi paftyrë, hipokrit, kriminal i korruptuar tana. Çë mendimi jam? Po prap, a do të spajtona se te ski nevojë më pa dështon ato çka tha vet. Unë vetë para gruas nuk guxoj me fol çka mendoj, se mund më marr rubroven e derës e mlen korridor. Spaguna këtu në pe Amerikë do të thonë çka më fol. Shqetësimi im ishte se do të thot në fillim ti kërkove mos më përdor fjalën fys, madje i kalove vetë fjalën fys. At kërkova ty fol. Jo, mos ki nevojë më kërku folje. Jo, po s'kam se pun me fyrë një njëri në qëse të një është keq. Dëgjo, jo, unë e thjesht, bile, unë jam... Asë nuk e fyva, në shkallëzova që ka është. Të cilët kam brojt gjithë diplomatët Kosovo, e huaj në Kosovë, kam brojt rë ambasadorin Amerikan, edhe ambasadorin Zvistran kur ka ragu për veteran të rejshëm, por me djatë për interej, po me ndaj, dikush e kalan su lojme që gzimi ma shumë e bronë në dojnë i së të tjere. Se ambasadori Zvicran shumir ka reagu, po, asko ka... veteran të raj shumë asadu, shme kam ju na. Sko më kuptan, e kam brojtur, ambasadori Zvicran, për deri sa ki pas ministra në qeverin e kalume, e kanë kritiku ambasadori Zvicran. E di këta mirë. Po ju ka thonë dikush. E tash, a ju ka thonë, asë ju ka thonë, a e është teori. Unë përdu me thonë që nuk pajtona me fjallor fys, doj asë një aleatit Kosovës, asë Erdoganit, asë Zvicran, asë Amerikanve. Mi që është për ke Erdoganit, presidenti Erdogan ndaj liderve të Kosovës. Dëgjom. Edhe informat atjen që ka qenë shumë ma jashtë për në telefonatat që i ka pasë. Shumë ma jashtë për se sa e pam e ledzum në agjensit shtetërore të Turqisë. Më parim, ditën e nesër me kishte me njerë një bisej telefonike me saqë dhe Erdoganit që tha vetë tha që potencijt që tha nuk ka diçka shqetsus në raportit të Kosovës me Turqisë. Jo, tha, nuk tha, tha që tha nuk ka shqetsus. Tha që tha. Po bra, po tha që vetë Erdoganit që është shqetsuse, përshka që deklaratat e Erdoganit ishin shumë shqetsuse në fakt. Dëgjom, e kam përmendur... Jo i ndala njohjet, që njohjet e tjere tjere, pra... E kam përmendur edhe maherët bili në emisionin e fundit, kur kam qenë të ju në studion juj. Nuk është mirë prej Kosovës me dalë deklaratat, qoftë të figura politike, oponent të ndryshëm jo politik, të cilat kanë frymojnë me një bërim anti-amerikanizm apo anti-turqizm, nga se këtojnë dy vendit ali patët Kosovës. Erdogan është emër i përveshëm. Pse po them këtë? Ekipas vitet e 90-ta kur ka qenë trazirat Shqipëri o zollin i cili i ka mbrojtur Shqipërinë nga kërcënime greke. Ekipas e gjevitin në sulm të aleancës së NATO-s kur ka dhënë Rusia mi pengun me zë. Edhe ajo kryeministresha tradicionalisht Turqia ka qenë kat Kosovës. Ajo kryeministresha Bluqoma është prandaj nëse ashtu. Kështu që unë mendoj se ne duhet të rrim raportet me aleatët tonë, por duhet të ndërtojmë mbi bazën e shëndosh. Jo na, po qeveria. Me konë kryeministër së në kshenit ju përgjithë për Erdoganin. Këta është mësë mire, mësë me fullë për kërkanë. Po dhe na pjesë politikës. Jo, bre, nuk jena, na jemi këto... Unë ju fëtu si pjesë politikës. Na jena me bo analiza, mja nisën e me të kalëzu që a ju ba Erdogani 40 milion kurdve. Ti tranuash? Jo. Unë e jam marrë si pjesë politikës, e cili... Unë jam analiz. Mund tjetë zëndryshë, mund tjetë... E, me konën parti politike, flasë ma me kara. A nuk jemu? Jo, pra, jo, unë jam analiz të kumë lënë politike. Se ka shpetu të rrhoqe prej politikës? U të rrhoqe se si s'ki pore, se s'tje për Erdogani pore, ose Trumpi, ose Bashkimi Evropian, s'mon me bëmë të. Po, as neve s'pona jopi. Dhe gjo, as gazetari, as kjo e din mas mire, si s'mon është beshte dhe kuj edhe në gazetari, janë shtirë me mbjetu. Unë gazetari. Jo, në rejshë është, unë... Që valunën, vete valunën. Por... Unë e di më mishë. Ajke pot e dhe dosit shku një avdhanë diso me djume vëca këtu me ta në këtëshë një spi botoj. Okej, kjo... Unë e dhe që... Problemë të dhe qeverisë... Aja shka kësha post me shtu për shumë pikë vështrimi pej që për flasim, me ndëj që është njëjtë, sikur që i përmendi edhe Zëti Zeka, kurdët e me thonë që përna vynë njohja e tërgjve pëse kam probleme, po, si me lajimi, pëse përna vynë njohja e tërgjve kër kam probleme me kurda, po, që ka përna vynë njohja e dikujna për kështu. Unë e kuptoj shqetsimin, e kuptoj mendimin politik, që ofta e dhe islamik, që ofta dhe që duhet bashjetoj me aleatët e vetë të sferat e tyre, por ajo që ka dim, gëzim deri tash, është që Palestinën se kemi pos as gjatë bombardimeve, as para, bombardimeve, asë... Jo, une e mojë menë në të nëndën, për shamull kurd bashkë, kurdët bashkë me palestinezët në Stambol, e kam posë një protest shumë për madhe, ku në kom qëllu pa iri,
në studentat në Stambol të kësaj përkatësie etnike kundër bombardimeve të NATO-s. Dhe ato kanë qenë të lidhura me partin kurde komuniste të Kurdistanit, Oçalonit, e ndoshta pikrisht ata studentë aty kanë qenë të ndihmuar bile disa kurde, disa miqtonë që sot janë në politikë, ja u blenin librat për me shku në shkollë, a kur dolën i pon protest kundër, reagun qysh po shkonë ju, na jena njëjtë, po neve po na shlirohen, a i tha jo se Amerika imperialiste, pini në Rusia, Rusia, e me po zote vaki me thonë Greqia, pe pranoj Kosovën, po ambasodën verit Mitrovicës, shambull, a është problem lojnë mes dy shteteve, nuk do të një të shumë të demit se veri Mitrovicës është Joni. Ajo është Joni. Leta hapë. Po nese, ajo është i mirë se ardhu. Izraeli ku të nga thot me hapë nga qëto. Bili unë kësha lypë hismës me hapë në ambasod, vishë një flamur në ambasodën në Amerikonë në njërë sabur. Me qitë një qësh, ha? Hebrejk, pra, që është të stu, pra, edhe në Prishti, ka qenë një ceremoni, e ku këzim ka qenë këtë lider të Kosovës. Pra, për e të parën, pas sa kohë është pa, zotë Thaci, zotë Kurti, Huti, Zonja Osmani, pra që kanë qenë bashkë, aty në faktu lexu një letër e kryeministrit të Izraelit, Netanyahu, për specifikisht pra për atë mbrëmje ose për komunitetin hebrej dhe për Kosovën. Ta ndjekim këtë deklaratë e kthehem në studio. Dear friends, I send warm Rosh Hashanah greetings to all of you in Pristina. On this new year, I extend my hand in friendship to the people of Kosovo. The latest development between Israel and Kosovo can help usher in a new era that will benefit both people. I am confident that we can achieve so much by working together, and it is my sincere hope that we can see this through to fruition. I deeply appreciate the ongoing efforts of the Kosovo Jewish community to bring us closer. Shana Tova, and may you be inscribed in the Book of Life. Sincerely. Thank you very much. I'm there. Ishte në fakt anglisht, pra, po lexoj paka shumë ato që tha Netanyahu, kryeministri i Izraelit, ishte pra në këtë vit të ri, e gjatë dorën time të miqësisë për popullin e Kosovës, zhvillimet e fundit mes Izraelit dhe Kosovës mund të jetë një fillim i një epoke të re nga cila do të përfitojnë popujt të dy vendeve. Jam optimist se mund të arrijmë aq shumë duke punuar së bashku dhe është shpresa ime sinqere se do ta shohim këtë të realizohet. E vlerësoj thellësisht angazhimin e vazhdueshëm të komunitetit hebraik në Kosovë për të afruar prap dy vendet. Kjo ishte deklarata prap e kryeministrit, letra në fakt, e kryeministrit të Izraelit për Kosovën, ndërkohë që ambasadori i Izraelit në Tiranë pra ka thonë që shumë shpejt do të shkëmbehen pra njohjet verbale mes Kosovës dhe Izraelit. Në fakt është e njëjtë deklaratë edhe kryerabini i Shqipërisë, pra Kaplan, i cili po ashtu ka thonë që pas normalizimit të raporteve me Bahreinin do të bëhet edhe në nënshkrimi, pra shkëmbimi i letrave dhe vendosja e ambasadave mes pra në Prishtinë dhe Jeruzalem, sipas gjitha gjasave. Fakti ajo që po du në fund, përpos nëse kini në kanë një koment për ato se letrën e kryeministrit Netanyahu, ishte fakti që Izraeli, pra shtetit të bashkume, arritën zoti Trump, pra me siguru një njohje për Kosovën, ditën ku u nënshkru një marveshje për normalizim ekonomik. Edhe në fakt, dhe i tash, është fakti pa muhushëm që gjitha përpjekjit e Kosovës për me kërku njohje nga Izraeli kanë qenë të kota, pra. Pavarësisht që Izraeli kanë bajt një pra raport korrekt, po thejme, me Kosovën, pra nuk ka qenë një prej atyre shteteve si Spanja ose Slovakia ose tjerë që pra janë agresiv ndaj pavarësisë Kosovës, Izraeli nuk ka qenë, po disi pra ka qenë totalisht i paqasrëm për palën kosovore atje. Valon. Po, pikës pari, Izraeli mendoj që fillimisht edhe nga aliatët Amerikan, atere që kanë uvëheq me fushatën e partë të njohjeve të para, me nërë pashpovës pavarësis vitin 2008,
duket se edhe Izraeli atë kohë është këshilluar që të mos shkoj me njohje për të mos i trembur këto njohje që mund vinë nga vendet islamike. Por në aspektin e praktikës politike dhe diplomatike, Izraeli se ka penguar Kosovën, asë në konferenca s'ka kërkuar fustnot, si ko që dijen këto gjërat e tjera, dhe është treguar si një miki i heshtur, duke pritur të tjera që ta bëjmë punën. Aja shka dihet nga bota islame, është që njohjet erdhen pastaj nga këto vendet islamike, ku janë në marrëdhënie të mira me Shtetet e Bashkuara, si që është Arabia Saudite, e cila udhëheq me njësër grupesh të shteteve atje. Ndërsa këto në influencën e Iranit dhe të vijeve të tjera, natyrisht që nuk e kanë njohur ende dhe nuk e kanë mend ta njohin, dhe për Kosovë nuk është e rëndësishme ta një këtë bota, për Kosovë është e rëndësishme ta një Izraeli, Vatikani dhe këto 5 vendet e bëjes, që bëjnë shumicën e vendeve ku hemisfera jonë perëndimore ka të bëj me ta dhe funksionalizimin e shtetit pjesëmarrje në organizata ndërkombëtare, qarkullimi i lirë dhe bëmbaraspeshëm. Pra dhe Malin e Zi ka njoft 97, nëse zgaboj, 67 vende, por ajo ka qenë antari i OKB-s dhe ka shkuar për para. Tena është situata pak ma drysh, por ajo që ka është e madhe këto, pikrisht aduti që ne mund të apërdorim ju në Izraeli tash të këto vendet që kanë konfliktet e brendshme të ngjajshme, që mund të themi edhe spanjolve, edhe slovakve, që nëse s'ka frikë Izraeli, qëfar frikë mund të keli jo, konflikti me Palestinën nuk është konflikt i malë, sa ajë në Slovakia, apo ajë në Moldavia, apo dykun me Baskën, apo me Greke, Qipro e Katalonë në Spanjë. Pra, kjo është ajlojme i madhë, në aspektin fetarë, është si me të njohë Vatikanin, ndështë ajo në atë nivel për e fuqisë së fesë hebraike së është e shtrirë, pra është një shtyllë edhe fetare, që e një Kosovën si një problemi prezentuar fillimisht edhe si fetarë, sepse ne dim që një nga pikat kryesore në bisedime gjithë mund ka qenë kisha ortodokse prona eksteritorialiteti e gjërë tjera, që me njohin e një shtetit që ka dhe bazë fetare, qofta jo dhe të hebraike, abrahamike, që... Post levizje shpejt nga Greqia, Qipro, Spania... Ajo që ka mendoj që në Washington e ka një epok këtë pesaj, është që Trumpi është në zgjedhja tje, ka reaguar më ashpër sësa administrata Obama, saj për dëshirën të tregoj në fushatën e ti zgjedhore si qëfar zbëri Obama për 8 vite, ja one e bona me një mandat, ja sigurova njohjet Izraelit për këty në vendeve islamike, Kosovën e mbylla, Maqedonin e verit me Greqin i shtina me bom arveshje, qa ka bo diplomacia e Obamas për të 8 vite. Dhe do tjetë një sulm në fushat zëvore, dhe me këtë njohje, këtë marveshje, i dha goditja dhe bëjes, sepse une në influencën ti me të fushis, peshti Izraelit me njohët Kosovën, e jo i keni 5 vendet të antare të bëjes që 10 vite nuk e kam bërë një levizje më të voglën, për kundra zi, po shkon duke u të heshtë. Pra është edhe një goditje, edhe për BE-n është një goditje, edhe për politikën amerikane të Obamas të udhëhequr, sidomos në Ballkanin Perëndimor dhe në Evropë, që ka qenë më e butë, një diplomaci më e heshtër, dhe më thonë që e humbi atë policin e fort, atë diplomatin, ndështë edhe brutale amerikanë, që nuk e sheshni mona në rajone asë Tirana, asë Prishtina, asë Beograd, pra vinin do ambasador të tjerë të karierës që kishin gju, ju vete keni parë situatën në Kosovë nga viti 2014 në Obamën, 8 mujt dit, gazi lëtësjelës nuk është mundur të nalët parlamentin e Kosovës. Dela vi vetëm se skante në koridoret e kurvende dhe nuk ndodhë ke asgjë. Pra nuk e kish atë shtydjen e diplomacis të fort që me një laf me kry, që është kete kundërta me Grenelin. Grenelin komente dhe një gazetarit thjeshti i reagën. Fol vjosa diçka e merë, dam, jënal vjosa Osmani e merë e komentar, nëse ose dikush tjetër. Pra është një diplomaci agresive që për i me për dëshërën me mbyllë këtë teme dhe me esë në pjesë të maja ku atje
e kanë me Kinën problemin kryesor që merren vesh. Po, Milen, po shkojmë rrallë edhe po përmbytem. E fund pra, fillimisht për letrën e Netanyahut, po edhe për faktin që fakt ceremonia e organizuar nga komuniteti hebrej arriti mi bo bashkë krejt këta Albin Kurtin, Thaçin, Osmanin, Hutin e tjerë e tjerë. Po që dhe këta një pjesë janë hipokreta, vëllëtan, se në kushte nërmolin se shë në bo bashkë kërra, vëllëtan. Edhe Amerikante, këta Izraeli, dinë se pjesa dërmuse e liderve të unë janë njerëz hipokretë. A vëllëtan veç zorin e presin, po, po e mbyllë. A di pësa është me rëndësi shumë të madhe historike pranimin nga ona Izraelit? Ka me pos në rol të jashtë zakonshëm në të ardhmen në pranimin nga vendet tjera. Vendet arabe, vendet muslimane, do vazhdojnë me pranu Kosovën, jemi gjallë, e fulëm, prej notit Izraelit, ndërso vendet tjera si Qipro, Greqia, Sponja dhe vendet tjera, Izraeli është me atë superfuqinë e vetë të ndikimit kolosal që konë diplomaci botërore, për ne është bingo. Ajo që ka mendoj që është e mirë së ardhur ndërtimi i raporteve miqësore me çdo shtet për Kosovën, këtë rast edhe me Izraelin, por ajo që është kërcënuese për Kosovën, që nuk është e mirë për Kosovën, unë e kam thënë edhe më herët e tham edhe prapë, është politikë bërja kosovare, se sa inferior jemi dhe të nështruar për balë gjdo kërkese për marveshje, e dëshmëj dhe takimi fundit në Washington, kur pala kosovare ishte e gatshme çdo gjë të pranoj. Dhe shkoj me një dozë të madhe të inferioritetit, thuj se Kosova ka bërë gjenocid serbi, thuj se Kosova ka shkaktuar viktima dhe dhunime, edhe ju e kundërta. Dhe këtë e vërtetoj edhe deklarimi i Vučićit, i cili tha pala kosovare ishte e gatshme të pranon të çdo gjë, vetëm ta ketë njohin nga Serbia. Dhe unë mendoj kjo është e gabuar, nga se... Në e kena po, a thë ti edhe marveshjen, ti vetë the e kësha pranu të tërën. Deja, Vučićin, pala kosovare, mendoj që duhet jetë ma stoike, ma qëndrushme. Kure uli Trumpi Vučićin për pora dhe, kapse bome. Dhe, e pe, bolli mala, po... Pala kosovare duhet jetë ma stoike, ma qëndrushme, më parimore në kërkesat e saj nga se Kosova është viktim nga regjimi Serbis. Kosova sot enda është vendi i vetëm në Balkan izoluar pa viza. Kosova ju dasht mi falë 8.000 hektar mali dzi. A më politikanë të nuk janë viktime Sërbisa se Vučićit, politikanë. Politikanë janë të zjedhur të popullit. Po qëfar popullit, kush për vjetë popullit? Popullit ka zjedhur. I të vjedhë me sa në ka vota. Kosova ka mbet vendi vetëm izoluar në Balkan dhe në Evropë, pa të drejt levizis për viza. Kosova ka bërë dhe një hap para, në dëmë të saj, ka falë 8.000 hektar mali dzi, ko me pari kishim skenat e dëbimit të shtetarve nga trevat të tyre për Kosovë, nga ato teritore ku imru mali dzi, do thotë Kosova ka falë tokë, ka dhenë të gjithat dhe ta shkon kok ullu në Washington, të pranoj gjithë gjë, vetëm si në këmbim për njoj nga Serbia, kjo është shumë e dëmshme për Kosovën. Do thotë vendu, shteti jonë, popullin balafaqohet me një politikë bërje jo të sinqertë. E thash më herët, njëjtën gjë ka bërë të kaluar këto ministrat, e ka bërë kjo qeveri tani, dhe për mua ishte e papranueshme dhe në fund për them, prej gjithë do thotë politikë bërja dhe raportet që i ka ndërtu kjo qeveri hoti, por edhe reagimi i pa nevojshëm i vetëvendosjes në raport me qëndrimin e presidentit Trump, i cili tha që Kosova është një vend me shumicë muslimane, por deri sa mos të harojmë, edhe Lëvizja Vetëvendosje, edhe një pjesë e madhe partive, veçanërisht PDK-ja dhe Vetëvendosja, kanë numrin më të madh votuesve besimtarë praktikues musliman listat e tyre, dhe ata dalin kundër çdo gjë që identifikohet me identitetin islam. Është dashur neve një president i shëbavet na thotë se një vend me shumicë muslimane, ndërsa tonët jo vetëm që nuk e pranojnë, jo vetëm që nuk e proklamojnë, por edhe reagojnë siç ishte rasti i fundit i Vetëvendosjes. Për atë arsye mendoj që Kosova është e kërcënuar nga kjo politikë bërje gabuar dhe është më e keqja që thash më herët, që njohjet e Kosovës nuk pekan statutin juridik, por pekan statutin politik. Dhe statuti politik nuk ta jap në stabilitet diplomacinë afaqjat. Pse? Ndrohet politika, edhe në Izrael, edhe në Amerikë, edhe atje kudo që ndrohet, mund vjen një president, një udhëheqje e cila thotë duhet të tërhiqë njohjen e Kosovës. Do thotë ne nuk kemi arritur të ndërtojmë raportet të shnosha me alat të tonë. Ne për interesat ngushta i kemi edhe cenuar si ndodhin të kaluarën Kosova me Shëbat. Për atë arsye, ne vjen avyn një udhëheqje e re e Kosovës. Pra po thëmë, një dheqë e re, e cila mbroni interesin e qytetarit dhe nuk e mbroni interesin e gjepit vetë. Ne duhet politikan
i cili do të jetë shërbëtori i shtetit, shërbëtori i shtetit Kosovës dhe jo shtetari i shërbëtori politikës kosovare. Dhe përfund për përfundoj, të jetë në seanca kuvendit, në mesin e shumë pikave, do të diskutohet për këtë marrëveshje. Është edhe ligji për rimkëmbjen ekonomike. Ja shikoj çka kanë bërë deputetët në kuvend Kosovës. Në seancën e fundit, para pushimeve, kanë qenë vetëm 40 deputet, prej 120 sa duhet t'jenë seancë, dhe nuk e kanë votua ligjin për rimkëmbje ekonomike, kur është para par, tërheqja e 10% nga trusti. Do thotë popullin e ka lënë dëvuj me gjendjen ekonomike, vetë ka shku pushime, janë krenu me foto, na kanë bombardu në Facebook me pushime, dhe tash e fillojnë shumë komatë seancë dhe do diskutojnë për marveshjet. Do thotë, kjo është problemi janë. Këtë leti votuin që ta. Po mire, ta fune, për atë arsye, ata thash, atë... Shumë la polcën për e zuri, alhoj. Për atë arsye, thash, mire, në masë sinqert, nuk bënd të të rishemi nga politika. Për deri sa kjo gjendje, na du të punojme edhe ma shumë, që ky popull njëre për gjithmonë, ta ketë një udhëheqje që fare meriton dhe jo të ketë një udhëheqje që la punë vërtet. Faleminderit, do ta përmbyllim me ju. Kthehemi te temës, sigurisht që Izraeli pa diskutim që pse nuk e ka njohur deri më sot Kosovën, sigurisht që ka qenë koordinuar me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kanë rolin edhe politik edhe në lindjen e mesme, po sigurisht në Ballkan, për neve çfarë është jetike dhe është jashtëzakonisht me rëndësi. Ajo çfarë ndonë që u diskutua dhe më heret dy paralele, është që Izraeli këtë njohje do di të shfrytëzoj mirë për vetë faktin se më rëndësishme është për Izraeli njohja nga Kosova dhe me ambasadë në Jerusalem dhe din të shfrytëzoj nga një vend me popullatë muslimane që do të shfrytëzoj në rejonin e vetë. Neve duhet marrim nga ky model që ta shfrytëzojmë edhe ne në vendet të cilat u diskutu, qoftë Greqia, qoftë Spanja, qoftë vendet e tjera të ngjashme. Letra është sigurisht e matur, letër kortezie, letër normale, një bursthetasi për një vend i cili është në prag të njohjeve të dyja vendeve. Por ajo çfarë më shqetëson është pikrisht është bashkimi i këtyre liderëve në këtë ditë të festet vitit të ri të brejnëve. Ky lloj servilizmi është ajo e cila më pengon sepse këta bursthetas do duhet të ishin pikrisht në nevojat më të mëdha të Kosovës para bisedimeve, gjatë bisedimeve, mas bisedimeve për çështjet ekonomike, për çështjet e tjera dhe hallet pafundme për këtë vend. Dhe fatkesisht neve nuk i shohim bashkë asnjëherë. Dhe ky lloj eksaltimi, ky lloj servilizmi në këtë datë, thu se ne jemi ata të cilët po i nënshtrohemi, pra është mungesë e një identiteti, është mungesë e një identiteti shtetëror, karshi i qytetarëve të vet dhe karshi i diplomacisë së jashtme. Sepse me diplomacinë e jashtme më shumë vlerësohesh kur i ke punë të mirë në shtëpinë tënde sesa kur i ke punë të lugë në shtëpinë tënde e pastaj shitesh si i vlefshëm diku tjetër. Në Qirkezi, dhe të Gjermendi, Ibrahim, varan falendit shumë se këni qenë sonë të në përgjimin në ambasadorët që t'jë në Jerusalem, edhe në bomë rekullia. Okay, shumë. Shikus dhe rumë kaqë për sonë të në bashkë të të shijemi nesë në Roma, natën e mirë.